ata që janë gjithmonë gati në shi. Bor, diell, çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje të nderuar televizionistë të Albi Key TV, mirë se keni ardhur në Personazh Alb. Në këtë diel të bukur të Pashkës e hapim e startojmë emisionin me urimin e përbashkët për të gjithë besimtarët e Krishterë, kudo që na ndjekin në këto momente, anën Barbotës, po shoqërisht për gjithë shqiptarët gëzuar për shumë vjet Pashkën. Në këtë ditë të veçantë dhe personi i ftuar për këtë puntatë është i veçantë. Vjen nga Shqipëria për një vizitë turistike këtu dashur miq me ju për kënaqësinë tuaj, zoti Dashnor Memaj, kryetar i Unionit të Transportit. Mirë se erdhe i dashur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Realisht është një ndër intervistat mia që e bëjmë me shumë kënaqësi sepse faleminderit. Ndodhem këtu edhe pëlqen ambientin, pëlqen njerëzit. Gjithçka këtu. Faleminderit shumë. Tashi Dashnor Memaj, do të kisha dëshirë të realizoja një pakt së bashku. Për të mos patur edhe ndonjë batutë edhe ndonjë kështu, ndonjë moment, a të thras shkurtimisht Nori, si mendon ti? Patjetër, sepse emri im është pak i veçantë, që ka një histori të veçantë. Ka histori të veçantë. A do na tregosh historinë të lutem? Shiko, sepse shpesh njerëzit më bëjnë këtë pyetje, duke qenë se pak a shumë personazh publik, edhe emri Dashnor t'jep impaktin e parë. Jo, është po. Por edhe pse se ndron, por ideja është që historia e emrit tim ka diçka mjaft veçantë. Themi emrin më ka vënë xhaxhim që fatkeqësisht nuk jeton më. Fatkeqësisht. Edhe për këtë arsye nuk do e ndryshoja kurrë. Ok, kështu që pra ti e ruan absolutisht. Ruan një kujtim shumë të vjetër. Shumë veçantë. Themi vetëm. A ke patur ndonjëherë Nori dashur, a ke patur ndonjëherë ndonjë batutë, nuk e di, ndonjë kolegimi në Shqipëri apo ndonjë pjesëtar i shoqërisë, i familjes, dikush i panjohur? Të them që ka patur ndonjë keq kuptim ndonjëherë? Të them që keq kuptimet janë pafund me këtë emër. Ka pasur. Çka do veçoje? Ka pasur edhe gallata, le të themi. Me këtë emër do të them tre momente që okay, janë realisht që kanë bënë me emrin tim edhe që na kanë kthyer humor, na kanë bërë. Me shumë kënaqësi. E para ishim fakultet, duke qenë se ishim ndërnxënësit më të mirë, ulim gjithmonë tek bankat e para dhe profesorët gjithmonë si historikisht marrin shembull jo persona, po persona e mirë, kështu kuptohet, intensitet e dalluar. Ishte profesor i ri edhe tha, jemi të tregu, tha, kjo është, si kemi të djali, tha, jam unë, tha, unë me, si kemi, unë, e qëllim ishte, tha, është Dashnor, jo në orë i shkurt. E tha, jam unë me da, jo, tha, si keti tjeti, tha, se Dashnor në gjonë kështë, tha, dhe së du të them. Plasën gjithë për sala, tuk e qeshë, dhe ishte një shaka shumë e kanëshme. Që qojnë gjithmonë këtë shaka të Nori? Ashtë gjithmonë historikisht, sepse emri nuk do ndryshohet dhe besoj që dhe në pleshni i kështu. Që edhe historit e tua janë... Po, historia tjetër është e çuditshme në fakt se dajnë e kam shumë serios dhe dajnë e mërtezën në telefon.
Edhe i thot, ku je? I thot, e gja në Tiran, kështu, kështu. Thot, mi ka je, me dashnore, ndaj për një moment që e telefonin, që për dhe të kjo. Po teze ishte mirë. Po teze, të mamë. Qka e gjithë teze? Po gjë më me dhe me ndonë kesh, pas taj kutohet që e konë një pinë edhe kështu. Të cintat e sekundit. Po një tjetër rast i dashur? Një rast tjetër me kolegët tuaj, ishim një mision, ishim live edhe si a, qenë, live, bukur. Si qenë këto pjeste do të mërru seriositetin. Kuptohet. Ate etikën televizive dhe etikën. Edhe se, thotë zotit dashnërë, thotë shfarë me ndonë, e ishte djallë në faktë. Këmë thotë zotit dashnërë, unë i thash, a ka mundësi të më thush nërë, se kesh kuptohet me njerëzë që në shofin, ati plasë një qeshur e ka lukë me batuta. Po, po gjithë paneli u kna shfare, sepse është edhe një YouTube. Ashtë edhe ndiqet. Ashtë edhe momente që ngelen për të përmënd, edhe sa tjera, po këto mjaftën bëse për të pek. Falinderit, që, falinderit. Pasirimin dashnor diçka... Diçka negative, absolutisht, jo, por... Unë hitë dashnorat pozitiv, që që... Sa i lezdeqëm. Mirë, Nori, a na tregon diçka shkurtimisht nga preardhja jote familjare. Unë e di që ti je nga Kuksi, jeton në Tiranë, por diçka do të kisha dëshirë nga nëna, babai, po shkurtimisht. Unë vim nga një familje nga Kuksi, si çdo... A do i përshëndesim, kujdes, mos harro të lutëm të ndërpres. Kemi në Londër, në Angli, në Mbretërinë e Bashkuar, atë shumë kuksian, kështu që meritojnë përshëndetje të veçantë. Pafundësisht, përshëndetje për qafoj dhe uroj shumë suksesin punë kudo. Natyrisht, prandaj thash ndihem mirë sepse ndihem si në Kukë, është shumë e vërtetë. Kemi atë shumë pafund, njerëz tonë, njerëz pafund. Historimi vim nga Kuksi, unë gjimnazin kam mbaruar në Tiranë, domethënë kam prekur edhe atë pjesën që kam jetuar edhe fshatin. E kam qartë. Kam kujtime shumë bukura, realisht shumë njerëz që kanë si nuk e pëlqen ta thonë diçka tillë që vjen nga fshati. Unë kam pas një ka kuptim ashtu. Unë kam pas një eksperiencë mjaft dur edhe është me shumë vlerë. Unë kam mësuar si të jetoj, si të anisë jetës. Erdhëm në Tiranë, u shkolluam në gjimnaz, unë kam mbaruar master shkencor pastaj në fakultet financë kontabilitet. Perfekt. Pas disa vitesh kam bërë edhe një master jurist me drejtim biznesi, në aspektin profesional jam i kompletuar deri diku, sepse her pas herë unë bëj trajnimet në ndryshme specializime që njeriu të nevojiten për herë edhe ku nuk do të ndalem. Ka disa vite që merrem me fushën e transportit, është një fushë që më pëlqen edhe më tërheq shumë, kam ardhur kretë rastësisht në këtë fushë, mund të përmend që realisht para se të nisja punë aktuale që jam, si kontabilist dhe financier, por njëkohësisht edhe kryetari i Unionit Transportit. Kam provuar në momentin që mbarova shkollën, si çdo shqiptar edhe unë has ato vështërsitë e para, sepse nuk e eksperiencën e duhur, natyrisht politikat atë shtetërorë atje nuk ka se t'japin shumë mundësi për të... Faktikisht ndikojnë, është e vetë. Edhe, po më pesimist, le themi për vazhdimin e jetës tonë, nëse si do të na vjen, si do të zhvillohemi. Duke qenë se unë vllajën e kisha këtej, njerëzit këtej, u mendova... Po të mendove një herë. Lindin e dëshirë natën, pamërsi se... Si e priti familja, Nori? Si e priti atë vendimin e më një hershëm, duke qenë se vllai ishte këtu, por Nori ishte në Shqipëri, dhe vazhdon sot e kësaj dite? Natyrisht që familja gjithmonë kishte qef, jo vetëm unë, por edhe vllajt që ishin atje, jetonin, punonin atje, por duke parë vështërsitë që u përballshin me punën, me mungesën e gjetjes një pune profesionale, se kur të marron diçka, ke qef të fillosh profesion, ishte shumë e vështirë. Edhe u mendova që të vi realisht në Londër, sepse ëndra jonë fëminore që në klasë 8 ka qenë që të vinim në Londër. Unë në 2014 bëra disa tentativa ilegalisht le të themi për të ardhur në Londër, fatkeqësisht. Por edhe fatkeqësisht nuk funksionoi. Nuk funksionoi edhe. Shikon, nga një anë sa mirë, po nga ana tjetër sa keq, por unë ndiem kapën disa herë, ma dozhin Europën, u ktheva në Shqipëri, isha bërë aq pesimist sa s'ja ke idin. E të mërshme ishte vizioni për të ardhur. Nori, të lutem më fal, e përshkruan dot ato momentet, ndoshta mund t'i cekim ato momentet e pesimizmi që në atë situatën që ti ke qënë, por e ke përbaluar jashtëzakonisht shumë mirë, mund t'jenë shumë të ri aktualisht në Shqipëri, apo jo? Prandaj, pafundësisht të ri, prandaj njeriu kismetin edhe ëndrën... Cili ishte sekreti që e përbalove dhe
kaluat situatë shumë shpejt. Rrethi shoqor ka të bëjë shumë. Rrethi i njerëzve që kemi ne ka të bëjë shumë. Duke patur suportin e tyre, duke thënë që edhe me besimin Zot se këto janë çështje besimi realisht. Është vërtet. Do e dinim që do të vinë një ditë që do të punojmë profesion, do të ndoshta do të ecim karrierë. Jepim gjithmonë shpresë vetes se pse do të vijë ajo ditë, pavarësisht se kapja dhe djegja e Europës që bën tentativën, por këtë ishte një derë shumë e mbyllur për mua e kyçur jashtëzakonisht. Faktikisht, po. Edhe pesimizmi ishte jashtëzakonshëm. Sa për sa gjatë Nori u gjendë në atë situatë vështirë? Ishin sa zgjati, sa muaj, sa kohë? Po ishte afërsisht sa mërova shkollën kishte një vit që punoja punë ndryshme po kur në profesion. Ishte stresuese në aspektin sepse kur si je në një fushë që din edhe ndihesh mirë, nuk e bën me çfarë. I thua vetë ç'a duam këtu? Pse jam këtu? Pastaj ishin një 3 muaj pasi u ktheva që më ndoshën në Europën. Zotit shonë edhe njërës të mirë, realisht, edhe më ofruan një punë, jo profesion, du të aseksë, për ishte një punë që më jep të mundësin për të dalë nga shpia në gjes, për të larguar mundin, pra që të kryoj një farë rutine, një farë rutinit për ditëshëm, për të patur edhe të ardhur ekonomike, jo në nivelin e duhur, le të themi, ose nevojave, por ishte pa. Edhe më të kujtoj takimi i parë me pundhonësin tim, cilën e përshëndesin dhe jure e shumë shëndet, natyrisht që ka qenë një ndër shtyllat më të mëdha të mbështetjes time, më thanë nëse do të punojmë bashkë edhe ti do të jesh një person që do të punon edhe do të vazhdosh, do të na shohësh fare në kuptimin e mirë të fjalës. Bravo. Kjo fjalë ngeli vathë në i varë në veshën tim letrimi, u mundova maksimalisht me gjitha fuqitë mia dhe dijen time të bëj punën më mirë. Me një moment ndrën profesioni punës të do të kalashtu, e pastaj vazhdoj në gjitja në karrierë që realisht në momentet që flasim, do të falenderojmë Zotin që jam shumë mirë, aspektin profesional. A diskutim, është me thënë drejtën, Nori është shumë lezet, tinglon shumë bukur në veshin e çdo kujt, jo vetëm timin, jo vetëm djemve të regjis, jo vetëm gjithë që i kemi këto rrethe për qark në ambient të Talbi KTV, por kryesisht të gjithë teleshikuesve që po na ndjekin, një djalosh i ri në karrierë, që i radhita që bukur hapat e ti, vështërësit e ti, dhe mi gjitha, mi çdo gjë, vendos Zotin është diçka e madhe, apo jo? Vetëm me besim në të Zoti, në radhë parë se na ka krijuar dhe është që na sakton çdo moment atë që bëjmë ne, edhe besimin vetvete, edhe besoj çdo kush do të ecë përpara. Djetë i pasur në shpirtin e zemrës. Pa diskutim. Ja, është e gjitha. Të falenderoj shumë Nore. Para se të kalojmë tek pjesa e dytë e emisionit, dashnor Mejmaj, do të kisha dëshirë të ndalëshim edhe diçka familjare, private dhe do e mbyllim pjesën e parë. Ti je babai i një mrekullie prej 9 muajsh, apo jo? Çfarë do të thotë ti jesh babasi Normemaj? Emocionet si përshkruen? Natyrisht është një ndjesi e veçantë, sepse është më beso që është herë e parë që flasë publikisht për pjesën të time shumë. Më të shtrejnë. Falenderoj shumë. Edhe po hapim për gjithë ato çfarë kam kaluar unë, po ndjesia të qenit babashe jashtë zakonshme. Të motivon për çdo gjë. Qohesh në mëngjes, ngrihesh. Po tek shtrati. Po qëllimi jot tash nuk vetëm bën ato rituale, po thuash lutesh Zotit për ata që ke, për çafon bebin e të furnizon me energji pozitive që ti gjatë ditës të jesh produktiv dhe maksimalisht i nevojshëm për gjithë rrethin që ke. Ti jesh baba është gjë më e bukur në botë realisht. A i dalon pra ti e babaj i një vajze? Një vajze, i deonës, që realisht, jo vetëm unë, po të gjithë familje e duan e shumë sa... As nuk e vë fjallin të ndryshim fare. Mirë, dashuria parë, a do të ketë një vla, një motor në të ardhmen, apo thjeshtë një fokusuar edhe aty dhe kaqë? Si që ne duan fëmijët. Duam një familje të madhe, realisht, se që thamë, ne besojmë shumë të Zotin, që ose Zotin e cakton diçka... Ne do të ashtojmë familjen edhe, qoftë e kismetit edhe. Ashtu qoftë, ashtu qoftë. Po mirë, nuk më të regove, po nënën e kësaj mrekullie, ku e gjete, si e gjete, si u njohë, na të regove tash diçka dhe për mamin dhe e mbyllëm. Sa në si kve dashurin që është nëve. Ashtu si emri edhe historia me bashkëshortën time është e veçantë. E veçantë, pa diskutim. Realisht është shumë e veçantë.
Unë a të nga tregosh diçka nga kjo e veçan, po një pjesë dëvockër? Me misht e afërm e kam hapë për këtë pjesë e si jam njoft, për kur me shumë njerës, natyrisht unë do e them edhe këtu. Nëse ime është nga Kosova, nga Peja, edhe unë jam si Skënderbeu për bashkim kombëtar me Martesa. Se vetëm të formën të bëndë të shumë. Kja, i përshëndesim shumë gjithë vlejësit e modra tona të Kosovës, është një Kosovë, absolutisht Kosovë-Shqipëri, nuk i ndajmë, por fatkecisht jemi të ndarë, por ne nuk i ndajmë kur së si. Në spaku ne nga Kuksi, realisht mardhanën trektare, gjithmonë, Martesat, gjithë shka, dhe në momentin kërë ndajmë komunizëm, e kemi bërë realisht me Kosovën e Prizrenin, edhe nuk kemi pas shumë ndryshim edhe në tradita, le të themi. Bukur. Mirë, ta kam dhënë fjallën që ni nuk do të zgjatemi shumë dashurmiq tek historia e Norit, pra nga jeta familjare, personale, ka thënë aq shumë, si për herë të parë, unë falenderoj shumë, shumë fort. Mirë, Nori dashur, duke kaluar tani tek një pjesë komplet tjetër e emisionit. Si lindi ideja e krijimit të Unionit të Transportit në Shqipëri? Si ti u mundësove për që në krye të këti unione? Shiko, si çdo fush në sektorin ekonomik, politik dhe social në Shqipëri ka nevoj për njerës që duan të qënë përpare një sektor të caktuar. Ne, duke parë vështërsit që kishin operatorët e transportit, pengesat, ndëgjimin e zërit, letejmit e instansat përgjegjëse, mungesën e dëshirës instansave për të suportuar një sektor të veçantë, lindi ideja e krijimit një shoqate të transportit. Në fillim ishte... Në çfarë viti, Nori, të lutem? Në 2018, ishte në 2 vite pasion, isha i punësuar. I punësuar. Po. Lindi si një domosdoshmëri, le të themi. Që nga ajo kohë, deri sot, ne kemi bërë shumë gjëra për transportin, natyrisht që ka shumë edhe për të bërë. Të kërkoj ndjesë që të ndërpresërish, po nga që kam aq shumë pyetje për të bërë, kjo që dua që mos t'i humbim, sa do pak humbje, jo shumë. Të lutem, Nor, do na tregosh pak, deri në 2018, kishte patur shoqata për para, pra që kanë funksionuar, apo jo, apo diçka janë orientuar në lidhje me transportin në Shqipëri, si kanë funksionuar deri në 2018, apo asgjë nuk është bërë fare për transportin? Që të bëjmë një lidhje të vogël, okay? Mungesa e vëmendjes instancave përgjegjëse për sektorin e transportit ishte jashtëzakonshme. Më shumë se çdo sektor tjetër, pavarësisht se në vetvete sektori i transportit është pasqyrimi i shpirtëror i një shteti. Çfarë do të thotë? Nëse vjen një turist tek ne, të orientohet nëpërmjet transportit për të ikur me një destinacion, me një vend caktuar, ose studentët ose punëtorët për të kapur punët e tyre. Në këtë aspekt kishte një neglizhencë totale të instancave shtetërore. Përpara me kishte realisht shoqata, ndoshta për shumë arsye nuk ishin shumë funksionale. Nuk kishin sjell një ndryshim, le të themi, të këtë sektor, por me nduam me këmgulljen, me punët që e mira, me njerëzit që na rrethojnë, u munduam të ngrejmë zërin në aspektin e drejtave që na takojnë, sepse ne kur nisim diçka orientohemi nga vendet perëndimore, shohim çfarë bëhet atje, si funksionon sindikatat, organizatat, shoqatat, çfarë duhet bëjnë për të kthyer vëmendjen e shtetit tek ne. E vërtet. Si sektor ishte në vështërsitja zakonshme, vazhdua me disa kërkesa ekonomike, me ideje se si të funksionet transportit. Po si filluat, Nori, të lutem me trego pak, si filluat? Kam kryzitet të di vetëm startimin dhe pas taj do vjojmë mëtej në hapas-hapi. Duke par një neglizhencë totale të institucioneve e kashi transportit, ishte detyrueshme mbledhja e operatorve. Ishim disa individ, operator që funksionon e në fushën e transportit dhe çfarë duhet bëm edhe ideja ishte e imja dhe e disa kolegve që duhet të jemi të organizuar që të kemi njëri që të ndjek gjitha çështjet. Ne u bëm disa 10 operator, mos gabofsha në fillimet tona, nisi si diçka e vogël, duhet ta thekse vetëm qytetin e Kamzës. Okay. Ato që na ndjekin e din se si është qyteti Kamzës. Pra një qytet e vogël, kuptohet? Një qytet e vogël me transport publik, por jo në nivelin e përgjithshëm të gjithë Shqipërisë. Ne funksionuam shumë mirë në aspektin e përballjes, në thojza të themi, me instansat vendore aty të bashkia Kamës. E kam qartë. Caktuam numrin e aboneve, caktuam numrin e njerëzve që lëvizin falas,
bën disa kërkesa për uljen e taksave vendore. Natyrisht që gjëja vogël funksionoi te instanca. Nga ajo, pastaj rrjedhimisht vin kërkonin njerëz që do të flasësh edhe për mua nga Tirana, nga Durrësi, nga Peshkopia, nga Shkodra, do të flasësh sepse pan që funksionoi. Ne sot kemi shumë operator, pafundësisht nga çdo qep i Shqipërisë, edhe kemi arritur shumë, ma beso. Se deri tani nuk ka patur shteti vëmendje, tash prioriteti i qeverisë, i bashkive, është kthyer 100% te sektori i transportit, edhe do të japin një shtysë që të jetë një transport dinjitos për qytetarët. Nga Kamsa, duke qenë se është komplet ngjitur, komplet afër, u përballet me kryeqytetin. Metropol. Shumë rrëmuj, shumë bukur, shumë mirë, shumë keq. Pra shumë gjithçka është shumë atje në Tiranën tonë dashur. Tashi si u përball pikërisht Unioni i Transportit sapo hyri në funksionim në Tiranë? Për të vijuar më pas në qytetet e tjera. Ka qenë një moment që njëkohësisht ishin operatorë që na erdhën operator Tiranës, operator të gjitha qyteteve, edhe u bëm bashkëkombëtare. Ajo që mori shtysë më të madhe ishte në kohën e pandemisë që shoqata patë edhe lulëzimin e vetë, le të themi, edhe forcimin e vetë pozitave të veta në Shqipëri. Ne si sektor mbyllëm, shteti nuk na la që të funksionojmë për një periudhë 4 mujore. Si mund të them që është rasti vetëm që është bllokuar transporti publik në Shqipëri. Edhe nuk po hapnin transport, u hapën gjitha subjektet, jo transporti është burim infeksioni, e përhapjes Covidit, diçka tillë. Ndoshta shpeshherë duke edhe si teori konspirative kështu. Po ne shifshim qendrat hektare që u hapën lokale, nuk ishte thënë që virusi është preferencial. Pikërisht Unioni nuk është preferencial virusi në transport publik, është më agresiv edhe në vende tjera është më i qetë. Po, është vërtet ajo. Pam që nuk hapëm, ne u mblodhëm me operatorët, ju dhashë den që duhet protestojmë, nuk ishte protestuar asnjëherë nga sektori i transportit. Ne nisëm si diçka shumë të vogël, por aty u mblodhëm 5.000, 6.000 veta. U vonë lëvizje ministria, u vonë lëvizje kryeministria, pat një rrok shtesë për punojësit tonë, u falen disa taksa vendore, do të të funksionoj edhe ne në dhe mësin që të kërkojmë edhe më shumë, edhe atë, jo më shumë se sa në takon, për si që bënë në vendet e Europës edhe më gjerë. Nori, më falë që të ndëpres, regjia jo në ndërruar në këto momente na servir disa pamje, nëse mundesh ti komentojmë së bashku, i shojmë tek monitorit të lutem. Këto janë pamje të transportit, pra gjatë disefektimi që po bëhej pikrish në transportin publik. Në qëfar vëndit është këtë, të lutem ndimo pak. Kjo është në kompaninë e cila më dha mundësinë që të jem unë nisi karrierën time, është ajo kompania në qytetin e Kamzës, sepse atë ka nisur gjithçka. Okej. Është në kishën të tim, po disinfektohen, është momenti kur ne po bënim gati që të dilnim në operim. Okej. Edhe kishën të tim. Pra, paka shumë e shfar viti nëri i bëhet fjalë këtu? 2020 ishte një? Në fillimet e pandemis, direkt fillimet e pandemis janë pak muaj më pas. Okej. Kjo ishte rutine për ditëshme, pa më varsisht se shtetin na detironte, por edhe vetë kishim si parim që të disinfektohen mjetet e transportit publik që t'jene edhe në nivel sigurie për qytetarët. Ne plotësuam gjitha kushtet për të hapur transporti. Kjo është një moment tjetër letemin nga protesta e cilën mlodhëm gjithë punojësit e sektorit për të kërkuar drejtat e tyre që të hapet se sektorit, sepse nga dita në ditë që kalonte koha, ne ishim më të rënduar ekonomikisht, sepse transporti në Shqipëri është mjaft specifik, që do të thotë ne karakterizohemi nga shumë taksa dhe kemi varësinë nga disa institucione. Ne paguajmë taksa për vendorët, për bashkinë, paguajmë taksa për ministrinë, paguajmë taksa edhe për privatët, që janë siguracionet ndryshme. Ne karakterizohemi nga një sërë, nga një zanxhir taksash, dhe jemi ndër vendet e vetme në realisht që paguajmë ka shumë taksa. Ne më kam studuar Kosovën, sepse ne e vetë Shqipëri nuk në pëlqenë që të krasohemi me Europën, se jemi janë shumë lartë, ka vite që kanë demokraci, kanë vite që kanë ekonomi të regu, por po të krasohemi edhe me Kosovën, Macedoninë, Malinezi,
komplet ngjitur. Është ndryshim shumë i madh. Nuk ka patur vëmendjen e duhur transporti, nuk ka patur suport financiar. Ne si ekonomistan profesion kemi bërë edhe një plan biznesi se si duhet të dilnim nga kriza ekonomike e cila kishte kapluar sektorin e transportit. Të kërkoj ndjesërisht, që të ndalemi vetëm pak qaste, Nori të lutem, tek pikrisht të këto taksa. Sa po më tregove, vetëm një, dy minuta më parë, more shembul konkret, vlezër tanë Kosovar, pra në gjitur Shqipëri-Kosovnje. Kemi Malin e Zima që dënin sërish një. Gjithë këto, dy, tre vënde, kanë taksa shumë në tulta se ne, dhe ne kryesojmë fatkesisht. Por tani, pse ne nuk i kemi këto taksa paka shumë, ndoshta jo të njëjtë apo të ngjashme, me Kosovën, me Maqedoninë e Veriut, me Malin e Zi, pse ndodh pikrisht Shqipëria të jetë ndryshe? Duke mos u krahasuar me vendet perëndimore, po spakut me vendet tona, po. Janë sektorë të veçantë që duan vëmendje të veçantë. Veçantë. Sektori i transportit është një ndër sektorët e veçantë. Sepse, si që thash, është uralitëse me dhe zdo njeriu që ka nevoj për punë, studentit, mjekut, që s'ka mjetë private, se fatkeqësisht në Shqipëri transport publik vetëm autobus kemi, nuk kemi metro, se unë aktualisht jam Londër edhe po e shoh se në çfarë niveli është transporti këtu, është jashtëzakonshëm. Prandaj edhe ajo që kemi kërkuar ne është lehtësirat fiskale për këtë sektori. Janë lehtësirat për nga taksa. E janë realizuar? Keni marrë përgjigje konkrete? Kemi për hir të vërtetës ka pasur disa ndërhyrje, por jo aty në nivelin ku duhet. Ne aktualisht paguajmë një taksë e cila është absurde, taksa çarkullimit, që në vetvete demotivon mjetet për çarkulluar. Ne jemi për çarkulluar dhe paguajmë 27 lekë. Tjetër po. 27 lekë për litër, që realisht jemi vendi unik, jo në rajon, po edhe në Europë, që paguim një taksë tillë dhe është e padrejtë. Pse është për makina, sa më shumë çarkullosh, aq më shumë të paguash. Ne jemi në shërbim, ne duhet të çarkullojmë, nuk duhet të demotivohemi për të çarkulluar. Pjesë tjetër e cila e kemi drejtuar ministrisë dhe mendojmë se do të jetë një ndihmë jashtëzakonshme ekonomike është ulja të TVSH-s në shitje për bileta sepse aktualisht e kemi më të lartën në rajon. Është 20%. Sa është çmimi aktualisht, Nori, të lutem? Çmimi i naftës aktualisht është 226 lekë. Dhe çmimi i biletës? Është 40 lekë për transportin urban. 3. 40 lekë, po, i bija fërsisht 30 cent, që është nivelin më të ullur në rajon, po se po s'kam zhuar një vend tjetër që ta këtë nivel t'il. Po, pambarësisht saj, ne asë njëherë, deri momentet e fundit, nuk kemi kërkuar një rritje çmimit biletës, për faktin sepse ne vinim nga një kriz financiare, nga një kriz pandemie, qytetarët nuk ishin mundësi financiare, se shumë për tyre humbën edhe punët, dhe nuk do ta përballonin një rritje çmimi. Prandaj kërkuam edhe këtë ndërhyrje emergjente ekonomike, sepse ishte një situatë jashtëzakonshme, në raste të tilla duhet një ndërhyrje jashtëzakonshme. Çfarë mendon se mund bëhet dashnor me imën në këto momente, në këtë situatë? Pra, Shqipëria ndollet, është këtu, situata është kjo. Që mos të ketë një paralizë totale të sektorit, sepse në moment që do të paralizohen, nuk do të kenë mundësi autobusat lëvizin. Duke shpresuar që mos ndodh kurrë. Por drejt asaj po shkojmë sepse nuk ka një ndërhyrje, duhet një ndërhyrje emergjente. Jo, ne patëm një takim me kryeministin Rama, ai na premtoi që do të kaloj diku tek 5 milionë dollar subvencion për sektorin për një afat 3 mujor. Okay. Ishte mjaft e mirë si mundësi, por jo zgjidhje e përhershme sepse a gjeti zbatim? Ja, në këto momente dashnor me imaj kemi pikrisht fjalën tuaj në praninë të kryeministrit dhe të përfaqësuesve të tjerë pjesëmarrës në takimin në kryeministri. Çfarë konkretisht çfarë ndodhi në takim me kryeministrin Rama? Po ta shikosh kryeministrin që unë thash. Kryeministri i qeshur si gjithmonë. Po çash kryeministri sepse kemi parë nga fjalimet ndryshme që i drejtohen një faleminderit kryeministrit se na mash shpirtin gjallë. Unë atëherë edhe si natyrë nuk jam shumë falendërues për gjëra që ne sa këto njerëzit na udhëheqin dhe kanë për detyrë ta bëjnë diçka të tillë. Është vërtet. Unë thash nuk po të falenderoj, tha ai tha vazhdo sham tha se kështu më pëlqen. Edhe ne thash një shumë mirë kryeministri, thash që na dhe këtë, edhe realisht është një ndihmë shumë e mirë, por është shumë afat shkurtër. Është afat shkurtër patjetër një. Vendimi ka dalë në fund të dytë.
Ka gjetur zbatim, është në eficiencë aktualisht apo jo? Vendimi ka dalur, por akoma operatorët nuk e kanë marrë, por shpresojm ta marrin as çështet ditësh. Okay. Por është një zgjidhje shumë afatshkurtër. Afatshkurtër, çfarë të kuptojmë Nori? 2-3 muaj? Për 3 muaj. Me këtë rritje 3 muaj sa vlerë ka Nori? 3 muaj janë ato çështje. Na jep mundësinë për të qëndruar në treg, por jo për të vazhduar, që do të thotë sa është një farë Dietes mund të themi po. Prandaj janë ato politikat ekonomike, prandaj janë ato specialistët, prandaj janë ato krizat e përbashkëta që të shohin pikat se kur realisht mund të bëjmë ne në kompromis për të vazhduar shërbimin e transportit, sepse në fund ditës qytetarët janë ata që vuan, nëse nuk do të ketë transport funksional, qytetarët s'kap dot punë vetë, absolutisht. Prandaj është kaq e rëndësishëm, prandaj do një vëmendje të veçantë. Edhe prandaj kemi kërkuar ato pikat ekonomike që do të na jepnin mundësinë të vazhdonim edhe për më shumë gjatë, jo vetëm për 3 muaj. Po këto 3 muaj, okay, po bëhet diçka dashnor Meimaj. Po pas 3 muaj çfarë do të ndodh? Pra, e kemi idenë, kemi ndonjë panoramë pas 3 muajsh? Cili do të jetë hapi i radhës? Me këtë rritje të frikshme të çmimeve, të përgjithshme, jo vetëm të naftës, por edhe të konsumit, sepse ne sëri jonë i Kosovë që përbën diku te 50%, 60% është vetëm nafta, se nëse ndryshon çmimi sot në gjest, sot në gjest e ndjejmë ne. Prandaj duhet një politikë më afatgjatë. Minimalisht afatmesme që do të thotë për deri në 5 vjet ne planifikojmë se çfarë do të bëhet, se okay. si do të mbijetojë ky sektor. Pra, për momentin nuk ekziston. Nuk ekziston, jemi në bisedim e shpresojmë të bëhet diçka për të vështirësitë taksën e qarkullimit dhe heqjen e akcizës ose rimbursimin e saj. E dite që sot në transportin publik në Shqipëri udhtojnë qytetar që janë kategori që përfitojnë falas, por ne nuk subvencionohemi, pavarësisht se jemi operator privat. Është e tmerrshme dhe besoj. Pra, një tjetër problem këtu apo jo? Padyshim, me ligj është rregulluar që duhet subvencionohet nga shteti. Por subvencionimi asnjëherë nuk ka ardhur, nuk do të thonë është e pakuptueshme le të themi në këtë aspekt. Shpresojmë që të ketë një qasje më pozitive, më dashamirëse për qytetarën rreth parë. Të shpresojmë. E dashnor Meimaj, ke pak ditë që je në Londër. Tashi unë e di që krahasimet e tilla nuk mund të bëhen, e di, fatkeqësisht këtu. Fatkeqësisht nuk mund të bëhen, se krejt mirë mund të bëheshin, por fatkeqësisht nuk bëhen. Tashti, është hera parë që vjen në Londër? Është hera parë. Tashti, impakti, si specialist që je, impakti me transportin londinez, është faktikisht ndër transportet më të mira në botë, kështu që nga ana profesionale, çfarë do na tregoje impakti yt i parë si profesionist? Realisht është të ngelesh pa fjalë. Edhe me kjo fjalë të ngelesh pa fjalë i thot gjitha. Është nivel shumë lart, gjithçka. Gjithçka organizuar shumë lart me biletimin, shumë lart me lëvizjen, shumë lart me oraret, me itineraret, me linjat, domethënë, me sa kam kuptuar këtu në Londër nuk është nevojshme të përdorësh makinën fare. E ke gjithçka të lidhur. Qose thot autobuzi vjen 12:10, 12:10 e ke aty. E shikon tek api, tek ke telefoni, apin, ke kartat, nuk ke komunikim fare me askënd. Mas me faturinë, as me shofera, absolutisht pra, mas me... Pra, impakti i dashnor Meimës me pikrisht me transportin londinez, ka qënë? Ashtë nivel tjetër transportit. Unë kam parë edhe në vendet tjera, kam parë edhe Parisin, nuk është i krahasueshëm mas një vend. Së është i krahasueshëm. Mos flasim pas te për vendin tonë, sepse është cindra vite larë. Fatkeqësisht. Besoj që e ke parë familjarët e tu, të gjithë familjarët e tu edhe në Shqipëri edhe këto kryesisht, që ne i përshëndesim fort kryesisht vëllain, vëllain e dashnorit. Tashti, vëllait ka shoqëruar gjithandaj, ke vizituar shumë gjëra të bukura në Londër, dhe besoj që në disa undergrounde edhe në disa overgrounde ke parë vitin 1857. 1910, ku Shqipëria shkret. Ku Shqipëria shkret, gjyshëm, se të shirimi dhe live, me punon të tokën me kafshët. Kja është... Kur i kam parë dashnor Meimaj, që i nderuar dashnor Meimaj, kur i kam parë për herë të parë ato vite, para 8 viteve e gjysëm, kur kam rritur
për herë të parë në Londër, jam shokuar. Kur e kam parë 1700, 1800, thash, ua, 1800 në shteti shqiptar nuk ka ekzistuar. Edhe një keqardhje nga një ran, një emocion nga ana tjetër duke parë se ku po jeton, por nuk duhet të harrojmë edhe ritmin, që ti nuk je shumë optimist me ritmin londinez apo jo. Si ajo frymarrja jote, se ka shumë të mira, por ka dhe disa gjëra tjera që do na i thot dashnori në këto momente. Jeta këtu ishte shumë dinamike. Realisht, mu, ditë të para, thash, takova njerëz, e lumtur, u kënaqa, pastaj kuptova se gjithë njerëzit këtu bizi, bizi njëri, bizi tjetri. Çka kanë këtu morë, çka kanë? Jeta është dinamike, sa shumë ke ide. Unë dola me vllajën, me motër, me shokë, edhe kur dilnim për qef, esnin shpejt. Çka kanë këtu? Ne shqiptarët duhet të esim bavash, se shpejt. Sa po na i kjo, po jeta ishte tjelë. Dashnor Mejmaj, a do të kemi ndonjëherë në komunitetin shqiptar këtu, për tjetuar këtu me familjarët e tu, me komunitetin, a mendon ndonjëherë që ti mund të, ku ti mund të përshtatej? Imagino, jo. Para disa vitesh, thuash që Dashnor Mejmaj nuk do të jetë në Londër, ishte e frikshme të mendohet. Vete mendimi ishte kështu që diqëm. I andra jo në fëminori ishte që të vinim Londër. Është e vërtet, është e vërtet. Natyrisht, po jo për të bërë pesime, se këto që jetën këtu janë shumë mirë, unë i shof, janë integruar, kanë jetë financiarët mjaftueshme për të bërë një jetë shumë mirë. Me shumë sakrifica, por janë sistemuar. Unë natyrisht, ndoshta do ndroj mendje, por për momentin unë jam më në Shqipëri. Për momentin kryetar i Unionit të Transportit. Për momentin gjithë eksperiencën që mora, se nuk është pak, sepse pa shaq shumë, do të mundohem të shfrytëzoj maksimalisht atje ku jemi, edhe të bëjmë diçka për vendin tonë se realisht e meriton. Është një vend kaq i bukur, me hash diell, me detë, me male, do të thonë, më mirëmina që është vetëmi vend në glob që ke ashtë shumë diell që sot në gjes anë peshku në freskët në dit, mas një ore ose gjysë ore shkon në amishin e freskët në mal, mas një ore gjysë shkon në Alpe edhe në Kullota, ashtë të ofron gjithë shka, të ofron lëqenin, dilin, plajin, turizmin, në tokën e pasur, bucin, ashtë vetëm mungesa e vullnetit të qeveritarve për të bërë diçka për atë vend, por unë shpresoj që me njerëz që po shkollohen, me njerëz që edhe këto që janë jashtë, vinë të investojnë atje të bëjnë një ndryshim, një revolucion, sepse kemi të gjitha mundësitë. Po, është më së vërtet. Nori, nga eksperienca jote me transportin këtu, pra në Londër, çfarë do të përcjellje, nuk e di, ke patur, ka kaluar ndonjë gjë në mendjen tënde gjeniale për të realizuar sapo të kthehesh në Shqipëri, diçka, një eksperiencë që ti ke marrë nga këtu dhe më një herë do e vësh në eficiencë atje. Sa po të kthehem nga këtu, do të bëjmë një mledhje të përgjithshme me të gjithë operatorët. Ti motivoj, okay. Sepse mund të bëjmë shumë gjëra dhe atje. Krahasimi Tirana... Diçka konkrete ke? Tirana është aq e vogël e mos të ketë një përmirësim infrastrukture, është gjenaf. Infrastruktura duhet ndërhyrë emergjente në Shqipëri. Do të bëjmë shmos të gjitha instancat që nga kryohet. Nga kryohen letësira, fiskalet, nga kryohen mundësi për të ndryshuar edhe mjetet, sepse në Londër nuk pash autobuza, po është 2016, realisht. Ishtë vërtet. Edhe kjo ishte unë studiova, sepse kam pasë edhe takim me njëri unë i cili ka u thequr studimin e transportin në Londër në 2010, sepse atër ishte studimi fundit, edhe në tha që i kanë propozuar pushtetit vendor këtu, sepse ishte me ndërhyrje drejt për drejt nga bashkia e Londrës, çmimi për kilometër, që do të thotë ti ke udhëtarës, si operator nuk e vetë mendjen fare në aspektin ekonomik, shtetit paguan për aq kilometra sa bësh shërbim jashtë shërbim. Sepse në momentin që ti ke barën e humbje fitimit vetë, ndoshta nuk respektojnë edhe oraret për shkak mungesës mjeteve financiare për të përballuar rritjen e çmimit. Për momentin që paguash për kilometër, ti të intereson të kapësh oraret, të kesh një shërbim më të mirë, që të tarë të jenë kënaqur. Këtë frymë do ta përcjellim se s'ban tek operatorët, por edhe tek instancat vendimarrëse. A patë mundësi Nori që të shikoje nga afër ndonjë nga këto vendçëndrimet e autobuseve? Ndryshe këtu thuhet bus garage,
aty ku futen autobuzet, ku dalin me orare, janë ato menaxherët me kompjuter, me laptop, me tablet. Gjithçka pata fatin, le të themi, sepse edhe nga udhëtimi me vlen që bënim, unë bëja foto vazhdimisht. Vlen e ke patur kështu si hartë, si pusur. Do të shpjeguar gjithë historinë. Unë çdo lëvizje që bëja, fotografuja për ta patur edhe për të thelluar edhe më vonë, pas stacione, që stacione funksionale, pas tabela elektronike që të të vjen në treni ose autobuzin këtë orë, vinden këtë orë, nuk rrinim të nxjerë kokën jo kur po vjen, gjithçka ishte e zgjedhshme nëpërmjet aplikacioneve dhe telefonit. Aplikacioneve, jeshtë. Ditën e tretë, unë dola vetëm në Londër për të qenë më i qetë. Ke hungur diku jo? Jo, sepse e kisha shokun tim më të mirë me vete telefonin. Telefoni. Që ishte kaq e zgjedhshme. Jemi mësuar në Shqipëri që të gjesh një adresë jo tek Pallati Verë, ktheu majtas djathtas, me shigjeta këtu. Të funksionon të ndryshe. Postkode dhe automatikisht ishte e zgjedhshme. Gjithçka. Tjepte alternative të udhëtimit, se të shkosh, çdo gjë. Pra tjepte edhe mundësit nëse do që të përshkruash autostradën, apo të shkosh me autobus, të shkosh me tren, me mitoksor, nëntoksor, çaske. Gjitha alternativat e mundshme. Prandaj kam ngelur e shtangur në aspektin e mirë të fjalës, edhe është shumë lart, është vërtet për të vlerësuar maksimalisht. Mbretëri e bashkuar. edhe ne kemi qenë mbretëri, por e kemi qenë ndarës në bashkuar. Shpresojmë që shqiptari shkej, duke shpresuar dashnor me imaj që diçka e bukur të ndodhe edhe në Shqipërinë tonë. Është me vërtet një kënaqësi e veçantë që një njeri si puna e dashnor me imaj, dashur telespektues, me kaq pasion sakrifikon, vjen për herë të parë në Londër. E regjistron shumë gjëra, memorizon shumë gjëra, shumë të rëndësishme, që në rikthimin e tij të menjëhershëm javën e ardhshme në Shqipëri, do të mundohet në maksimum që sa do pak eksperiencën londineze ta vërë në eficiencë, pse jo vetëm në Tiranë, por në çdo qytet të Shqipërisë. Kur do kemi diçka konkrete në transportin publik në Shqipëri? Ne mundohemi çdo ditë të kemi diçka konkrete. Nuk është në dorën e operatorëve, le të themi, bërja diçka e konkrete. Ne kemi dorëzuar plane biznesi, kemi dorëzuar praktika, kemi komunikuar vazhdimisht me instancat përgjegjëse se çfarë është më e mira që të bëhet në këtë sektor. Siç e the edhe ti, ne gjithmonë kemi ngelur duke shpresuar. Për në këtë moment që ka ardhur, i ka ardhur thika në pas, në thuajza ti sektori në aspektin ekonomik, edhe duhet ndërhyrje emergjente, edhe shpresojmë që qeveria të ketë qasje dhe vëmendje të domosdoshme për të ndryshuar. Ne shpresojmë që për këtë periudhën 3 mujoshe që ne do të subvencionohemi, ndërkohë që subvencionohemi do të ketë diskutime se çfarë do të bëhet për në vazhdim. Edhe shpresojmë në përfundim 3 mujoshit ne të kemi dalur me ide të qarta, me plane masash, domethënë të menjëhershme për të patur një transport funksional. Unë shpresoj edhe do bëj çmos që shumë nga përgjegjësit që merrem me këtë punë t'i sillim edhe në Londër për vizitë. Pse jo? Që të krijojnë edhe idenë se si funksionon. Sepse në aspektin profesional, unë kur erdha isha njëri tjetër e tani do të kthehem me ide të tjera. Më the që do mundohesh në maksimum që sa po të kthehesh të vësh diçka në eficiencë. Përveç asaj eksperiencës, përveç filmive që ke kryer, përveç gjitha gjërave, diçka tjetër konkretisht çfarë do mundohesh të futesh në ato programe që ju keni, programet e përditshme? Nga këto, nevojën e krijimit të rrjetit linjave perfekte. Krijimin e orareve, krijimin e itinerarëve dhe tabelat informuese për qytetarët, por edhe për turistët. Sepse është mjaft e nevojshme që sot qytetarët kanë një app, një aplikacion, edhe turistat që dinë se ku po shkojnë edhe nga po vinë. Ne për hir të vërtetës jemi pjesë e grupit punës në drejtorinë e shërbimeve të transportit rrugor, po krijohet një sistem i transport, po punohet fort, shpresojmë që të jetë funksionar. Edhe të jap mundësinë që mos të pyetin më ku është stacioni Durrësit ose hajde për Shkodër, por nga telefoni të zgjedhshme edhe turistët që nuk din shqip, nuk din ndoshta as anglisht, po orientohet me sistemin elektronik që sot
duhet të jetë funksional në çdo vend. Edhe kjo është ajo e parë që do të bëhet, do të sugjeroj në momentin që fantastike. Planet e tjera dashnor më imaj për të ardhmen çfarë keni? Nga ato që ke lënë për gjysëm derisa ke ardhur këtu për edhe ato të tjera të përvijuar. Keni ndonjë plan, ndonjë projekt tjetër përveç se këtyre që sapo përmende? Sikur fokusi jon dhe vëmendja kryesore aktualisht është tek sektori transportit, edhe tek kjo pjesë që ne jemi dinjitos në atë që bëjmë. Në momentin që ne jemi dinjitos, kemi një pasqyrim më të mirë të edhe të shtetit tonë, sepse ne jemi një shtet i cili kemi një turizëm të jashtëzakonshëm. Edhe jo të gjithë njerëzit që na vizitojnë vijnë me makina personale, por duhen të ketë një transport të mirë funksionueshëm në çdo cep të Shqipërisë, sepse ne kemi turizëm malor, si është shumë e rëndësishëm për sektorin ekonomisë, kemi perla, le të themi, në këtë aspekt, kemi edhe turizëm detar dhe veror. Edhe natyrisht që gërshetimi i këtyre elementve na jep detyrën, le të themi, që të bëjmë një transport funksional. Por gjithmonë me mbështetjen e instancave shtetërore, sepse ato janë ato që bëjnë politikat dhe mirë menaxhimin e këtij sektori. Ne jemi thjesht në shërbim qytetarëve, në momentin që ne kemi një favorizim, një gërshetim dëshirës tonë me punën e tyre, ne do të çojmë transportin përpara. Qartë, nëse qeveria pas 3 muajve, pas këtyre 3 muajve të suportit e tjere tjere nuk është më pozitive, jo si koronavirus, pra nuk është më pozitive, pra nuk përkrah më unionin e transportit, nuk është me ju e tjere tjere. A do të kemi vimësi të protestave? A do të kemi sërish të ksheshi? Momentin që ne nuk shpresë, nuk duhet ta shpresojmë vetëm gjatë, nuk duhet të shpresojmë se nuk do të çojmë nëpër mend fare, por realiteti hidhur këtu po çfarë bëjmë tani? Ne shpresojmë që edhe nga komunikimi që kemi patur, na shpremtuar që do të ketë një vëmendje të shtuar për këtë sektor. Ne shpresojmë mos ndodhë diçka e tillë sepse do të jetë një paralizim ekonomik i gjithë qendrave të qyteteve që kemi, sepse nëse s'kemë transport, qytetarët nuk do të kenë shërbim. Ne shpresojmë që të këtë vëmendjen e duhur edhe mos. Po, nëse nuk është më vëmendja, do vazhdoni me protestat. Ne do të shfrytëzojmë gjitha elementët që na njeh ligji, që do të thotë protestën na lejon ligji dhe ne do ta bëjmë. A ke ndjen ndonjëherë, e ke përjetuar ndonjëherë ide në kokën tënde, por jo vetëm tënden personale, por gjithë grupit punës tek Unioni, të gjithë instancat e transportit që operojnë aktualisht në Shqipëri, që të dorëzoheni një herë apo gjithmonë jeni vetëm për mos të dorëzuar gjithmonë përpara? Dorëzimi. Sepse vështirësitë na janë vështirësitë e shumta, jeni ndjen ndonjëherë të stepur që për të ndalur, për mos vijuar. Dorëzimi është dështim. E dështimet nuk na pëlqen si në aspektin personal edhe profesional. Bravo. Edhe si sektor. Ne do të bëjmë çmos që mos dështojmë. Ashtu siç u bëra pesimist, edhe më kthin energjitë pozitive, ashtu do të bëjmë edhe me sektorin e transportit. Është sa që vështirë të dorëzohesh sepse ka operator që operojnë për 20 vitesh edhe dashurohesh me një punë. Ka një jetë aty. Dashurohesh me një punë, dashurohesh familjarisht, ke të ardhur ekonomike për kaq vitesh, nuk di të bësh gjë tjetër përveç atij. Për jetë aty. Natyrisht je përfshirë totalisht dhe është e pamundur të dështosh. Bravo. Unë falenderoj shumë pafund dashnor me imaj, të uroj gjithë mirat e botës, të uroj shëndet dhe mbarësi jo vetëm tek kryesia e Unionit të Transportit në Shqipëri, por në çdo aspekt, por kryesisht kuptohet shëndeti, familja, puna, shoqëria, këto. Faleminderit, suksese edhe ju, me të vërtet jam ndjerë shumë mirë. Faleminderit shumë. Ndjerë është pozitiv, kam kujtuar gjëra që realisht kisha kohë, ndoshta që nuk i kujtoja. Ju urej suksese edhe gjithë dëgjuesve, gëzuar Pashkën edhe shpresojmë që Zoti të sjellë çdo të mirë aty. Faleminderit shumë, gëzuar gjithashtu dhe pse jo, ndihemi të mirëpresim një herë tjetër në Londër, por për të jetuar, jo, edhe një herë ja. Edhe pak mendoj me kënaqësi për të ardhur. Faleminderit. Shumë faleminderit, shumë suksese dhe ne do të përshëndetemi tani dashur teleshikues, kemi përfunduar këtë bashkëbisedim shumë të këndshëm me dashnor Meimaj, kryetari i Unionit të Transportit në Shqipëri, një kryetar i ri në moshë, por me eksperiencë, me karrierë, me vendosmëri, me vullnet për të realizuar diçka të bukur edhe në transportin publik në Shqipëri. Duke ju përshëndetur dashur miq dhe duke ju uruar gëzuar për shumë vjet Pashkën, ne do të jemi sërish së bashku të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirë takofshim.
Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi.